Horoskopi në Top Albania Radio. Dashi, sot do të jeni më me energji dhe do të keni tendencën për të zgjidhur çdo problem që po ju shkakton shqetësim. Dita e sotme është gjithashtu e favorshme për të përfunduar disa projekte që po injoroni prej kohësh. Demi, sot do të gjykoni shumë çështje të cilat do të jenë të rëndësishme. Nuk do të keni shumë kohë, kështu që përpiquni të gjeni skema të cilat do t'ju ndihmojnë të përmbyllni me sukses të gjitha gjërat që keni vënë kusht vetes. Binjakët, kujdes me shpenzimet pasi do të harxhoni shumë. Do të blini diçka që në të vërtetë nuk ju duhet, por që ju pëlqen dhe kjo do të ndikojë paksa negativisht në ekonominë tuaj. Kontrolloni dëshirat, bëni ato që duhet. Gaforia, sjellja dhe përgjigjet tuaja do t'i konfuzojnë shumë njerëzit sot. Mos harroni që duhet të jeni gjithnjë të drejtë në çdo situatë. Kjo është mënyra e vetme dhe e duhur për t'i dalë mban. Luani, kujdes me ndjenjat pasi do të jeni më të ndjeshëm se kur sot. Tregoni të qetë dhe mos merrni asgjë personale. Diçka e tillë do t'ju lodh. Merrni kohën tuaj për gjërat që bëni, mos u mbingarkoni me punë. Virgjëresha, sot mos merrni përsipër gjëra të mëdha. Shumë faktor mund të mos ju vinë ndihmë. Jeni të qetë dhe përpiquni ta mbani situatën nën kontroll, edhe pse do të hasni probleme. Peshorja, personaliteti juaj dhe egoja nuk ju alejojnë që dikush tjetër të ketë të drejtë. Për të shmangur diçka të tillë, mos u tregoni të dashur me njerëzit, pasi mund të zbulojnë pikat tuaja më të forta dhe t'i përdorin kundra jush. Akrepi, në tërsi, dita e sotme do të jetë shumë e bukur. Dikush pranë jush do t'ju falë momente të paharrueshme dhe do të shprehni ndjenja të pathëna më parë. Lërni veten të lirë dhe shijoni mrekullinë të folurit rreth asaj çfarë ndjen brenda. Shigjetari, është diçka shumë e mirë fakti se mendoni gjithmonë pozitivisht. Një virtyt i tillë do t'ju ndihmojë ditën e sotme në marrëdhënien tuaj dhe në punë. Gjithsesi mos i kushtoni rëndësi vetëm parave, jetoni pak më shumë. Britjapi, gjendja ekonomike do të jetë mjaft e mirë sot. Çdo problem do të marrë zgjidhje. Jeni gjithmonë të përgatitur për çdo gjë pasi situata të papritura mund të ndodhin. Gjendja në punë shfaqet e qetë dhe e mirë. Ujori, tregoni pak sa të kujdesshëm sot, pasi kohët e fundit keni filluar të ndryshoni mendim shumë shpejt dhe krijon opinion të gabuar. Mendojini mirë gjërat para se të flisni dhe veproni. Peshqit, sot do të keni të qarta shumë gjëra dhe kjo do t'ju bëjë të lëvizni për të gjetur zgjidhje rreth problemeve që keni pasur së fundmi. Do të keni sukses nëse i vendosni vetes qëllime të vogla si fillim. Horoskopi në Top Albania Radio.